Sot mëngjesin e kemi filluar duke u përgatitur për planin e dytë që do të marrë Eda, një nuk mund ta them kliente tashmë, por një mikeshë imja shumë e mirë, e cila në muajin e parë largoi minus 7 kg. Tani së bashku, bashkë me atë duke menduar dhe se si e ka rutinën e ditës, do bëjmë një plan për paketën e detoksit numër 2 që do të marrë dhe është paketa e Shën Valentinit që do jetë couple. Ajo më tha që do ta ndajë me bashkëshortin e vet. Futemi në web, është dyqani jonë online, i cili është totalisht falas, ju nuk paguani asgjë uh, që të hapni një web të tillë. Ja ku është paketa që do jetë e Shën Valentinit double dhe vjen me këtë shijen e plusi që është edhe çokollatë dhe luleshtrydhe. Dhe ja paketa. Uh, këtu mungon vetëm plusi që ishte me luleshtrydhe dhe çokollatë, i cili nuk ishte dalur ende. Gjithashtu po ju marr me vete se si ne e bëjmë një porosi për klientët tona. Uh, zgjedh shijen që duhet të plusit të parë, sepse i dyti do të jetë me çokollatë edhe luleshtrydhe, një nga shijet tona më të reja. Dhe të gjitha produktet e tjera do të jenë herë dy, dy çaj mix, dy Hyral Complex, katër Olivox, edhe dy shijet e plusit sigurisht. Në qoftë se ti dëshiron më shumë informacione, më shkruaj sepse kjo paketë do shkojë tek Eda. Po ti çfarë po pret?